Një pyetje thot, selamu alejkum, a ka ndonjë argument nga hadithet që me ton ndalohet shikimi i nevojës ton fiziologjike në toalet? A ka ndonjë argument që ndalon këtë, se njeriu e ka haram me e pa nevojën kur e kryni? Jo, nuk ka ndonjë argument që ndalon këtë, Allahumma smiri e di.